Apostujt na lënë një dëshmi, shikojmë integritetin, karakterin e tyre, dëshminë dhe ecjen e tyre, stilin e jetesës së tyre, pali ecte duke u bindur ndaj ligjit, veprat 21, përse nuk i marrim ato aspekte. Mësonte dhe predikonte ligjin, duke mësuar dhe predikuar në të njëjtën kohë, çfarë? Mesian për popullin e Izraelit. Por farisejtë nuk donin ta pranonin apostujin Shaul Palin, sepse ishte njëri nga atyre që ishte të udhës. Përse? Sepse apostujt ishin ata të sektit, të kultit, të udhës i quanin farisejtë. Sepse Mesia tha, unë jam udha e vërteta dhe jeta. A këta janë ata të udhës. Por nuk i kishin problemin se apostulli po praktikonte dhe mësonte ligjin. Megjithse në veprat 21 sjellin gënjeshtra, ti nuk po mëson që neve duhet të largohemi nga ligji dhe nga rrethprerja që është fizike për në ditën e 8 për fëmijët. Apostulli Jakovi thot, ti nuk po bën një gjë të tillë. Tregoi këtyre farisejve, këtyre judejve që akoma nuk kanë ardhur në besim tek Mesia, se të gjitha këto gjëra janë gënjeshtra që kanë dëgjuar prej teje, se ti ecën bindur ndaj ligjit. Veprat 21 vargu 24. Shikoje, konfirmoje fjalën që themi.